gjitha fakultetet pjesë Universitetit të Tiranës duhet të kryejnë vlerësimin e brendshëm brenda datës 15 shkurt. Ky vendim është marrë nga rektorati, ku sipas rektorit Dori Kule, pas vlerësimit të brendshëm një kompani huaj do të akreditojë fakultetet e Universitetit të Tiranës në mënyrë që të jetë brenda standardeve. U kam dërguar një urdhër që deri në 15 shkurt të përfundojmë vlerësimin e brendshëm të strukturave dhe fakulteteve tona. Në momentin që ne mbarojmë vlerësimin e brendshëm, do t'i bëjmë kërkesë ne si universitet një agjencie akreditimi perëndimore. Pra, Universitetin e Tiranës ta mbyllim nga faza e diskutimeve akreditim. Synimi i ynë është që Universiteti i Tiranës me këtë potencial resursesh akademike, njerëzore dhe nivel studentësh që na vijnë dhe që kemi, të jetë konkurent në tregun evropian. Universiteti i Tiranës është i pari institucioni i arsimit të lartë që po kryen procesin e akreditimit. Pas kësaj, studentët do të jenë më të qartë për fakultetin që po ndjekin dhe nivelin e tij.